Incidenti 3 ditëve më parë me oficerin e mapes Anderson nuk do t'i ulë ritmet e bashkëpunimit e këtij misioni me policinë shqiptare. Kështu kanë konkluduar ministri i rendit publik Ilir Gjoni dhe komandanti i misionit MAPE në Bruksel, general Piso Leze. Vetëm pak ditë kur zëvendës shefi misionit në Shqipëri Anderson u godit me gur nga persona brenda protestuesve demokrat, shefi i madh i MAPE-s ka vizituar Tiranën. Piso Leze ka garantuar ministrin Gjoni se MAPE do të vazhdojë të ndihmojë në përgatitjen ligjore dhe nënligjore për policinë shqiptare, si dhe të nisë një projekt në policinë e Tiranës për të shëndruar në model që më pas përcillet në drejtoritë e tjera. Ministri i Rendit Ilir Gjoni nga ana e tij ka garantuar shefin e MAPE-s për zbatimin e ligjit për policinë shqiptare, duke siguruar për mbështetjen e policisë për bashkëpunimin me misionin e Bashkimit Evropian këtu në Shqipëri.